39 vota pro, abstenim asnjë, 72 kundër, projekt vendimi nuk miratohet. Këtë votim të 11 prillit, kur majoranca socialiste vendosi për herë të dytë që mandatin e Olta Gjaçkës të mos i çonte në gjykatën kushtetuese, kjo e fundit e ka cilësuar të pavlefshëm. Për këtë, kryetarja e institucionit më të lartë të drejtësisë si rallëherë doli në konferencë për mediat. Gjykata kushtetuese ka thënë se vendimet e kësaj gjykate janë të zbatueshme dhe askush nuk mund të mos i zbatojë ato. Kuvendi i Shqipërisë ka vënë në diskutim fuqinë detyruese të vendimit të saj, se kuvendi, deputetët e tij, duhet të votojnë në përputhje me urdhrimin e gjykatës, pasi ky votim nuk është një procedurë e zakonshme parlamentare. Dhe si e tillë nuk ka të bëjë me parimin e mandatit jo detyrues të deputetit. Për herë të dytë, por këtë radhë në mënyrë më të drejtë për drejtë, kërkoj që kuvendi të paraqesë mocionin e heqjes së mandatit për interpretim. Shfuqizimin e vendimit numër 41, fraksion 2024, datë 24/2024, për mosdërgimin e mocionit në gjykatën kushtetuese të kuvendit të Shqipërisë si të papajtueshëm me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Detyrimin e kuvendit, pika tjetër, Kuvendit Shqipëris për dërgimin në gjykatën kushtetuese të mocionit mbi papajtueshmërin e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Mandati Olta Gjaçkës nisi të diskutojshë në vitin 2022, kur bashkëshorti i saj u shpall investitor strategjik. Opozita në atë kohë cilësoj konflikt interesi, por u rëzuan nga partia socialiste. Për mes një vendimi në janar të vitit 2023, kushtetuesja interpretoj që majoranca nuk mund të blokonte nismën, por dokumentet duhet të paraqiteshin në institucionin më të lartë të drejtësisë. Vendimi u interpretua në atë kohë në mënyra të ndryshme nga palët, çka solli që trupa me nëntantar të rimblidhej, këtë radhë duke përsaktuar reagim në një kohë më të shpejtë të mundshme nga parlamenti.